por cilat janë mënyrat që përdorin grupet kriminale për të trafikuar një femër. Në rastet kur kërcenimet janë për ball, ato mund të ndahen në dy momente. Mund të ketë kërcenim me anë të shtrëngimit të një pjestari tjetër të familje, ose me dhun të ushtruar direkt ndaj personit. Ato janë rastet e evidentushme dhe si të tila mund provojnë ndoshta me një procedime, në një kallëzim. Kërcenim me fjalë ka nosje, ndodh, por nuk është se ju shkon për shtatë trafikimit. Se që të kërcenohet ose të kanoset dikush, është e thjesht, por që të vazhdoj më tepër deri tek trafikimi, është një rrugë që duhet kaloj dhe çdo person mund t'i ketë mundësitë e duhura për ta denoncuar të tillë rast. Por ai që po i shqetëson më shumë ekspertët, edhe për faktin se është më i vështirë të identifikohet, nuk është trafikimi, por shfrytëzimi. Le të kuptojmë më parë diferencën mes këtyre dy koncepteve. Atëherë që të kemi një trafikim, personi që po trafikohet duhet të jetë i kërcënuar. Të ekzistojë elementi i parë kërcënimi, duhet të jetë elementi i dytë që është financimi dhe elementi i tretë është mashtrimi që mund i bëti personi në lidhje me shkollën, siç mund të kenë qenë rastet të shumta që zakonisht i trajtojnë sikur do shkollojnë jashtë dhe më pas ndodh e kundërt atyre që premtohet. Sipas komentarit të krimeve të rënda, trafikim nuk mund të përbet vetëm duke kaluar kufit të territorit shqiptar, por mund të kemi dhe trafikim brenda për brenda Shqipërisë. Mjafton që mund të jetë në përputhje të tre shtyllave kryesore dhe atëherë jemi përpara vetës trafikimit. Unë kam hasur, një rast ka qenë shumë delikat, sepse bëj fjalë për cilësimin juridik të veprës penale, pasi në fillim ishte regjistruar për trafikim, dhe më pas gjykata në seancë paraprake ka ndryshuar kualifikimin ligjor duke kaluar në shfrytëzim prostitucioni, pasi në të gjitha komunikimet në WhatsApp që kishte patur personi akuzuar për trafikim dhe viktima e veprës penale, u pa qartë që viktima kishte dini të plot për çka po ndoste.